Mirë se vini në të ardhmen. Të gjithë tashmë jemi në një tension të madh. Por ju një konflikt midis situatës tuaj në shtëpi ose detyrimeve familjare nga njëra anë dhe nga ana tjetër marrëdhënieve të me kolegët e punës, duket se ka të ngjarë të përfundoj në një konflikt. Mund të mos keni ndonjë zgjidhje tani për këtë situatë ku jeni përfshirë, por në datën 23 sjell një fillim të ri në këto marrëdhënie, rifreskohen marrëdhëniet. Ndoshta është një situatë e mbushur që ju kishte ardhur në majtë hundës, por kjo tashmë është koha e pushimit. Nuk duhet të nxitoni për shkak të tensionit, mund të jetë e mundshme një aksident i vogël, kështu që duhet të shkoni me kujdes. Duhet të merrni masa dhe të kujdeseni, sepse forcat të fuqishme planetare janë në lojë në këtë kohë. Nëse ju doni të filloni, ose nëse doni të filloni një projekt për t'i ndryshuar gjërat, do t'a shikoni që ka pengesa. Aq më shumë sa ti dëshiron, aq më shumë pengesa ka në këtë projektin. Kështu që është më mirë për të marrë një pushim dhe për të marrë në konsiderat çdo gjë që doni të bëni. Dhe duhet të kuptoni që tashmë e shkuara nuk do të luaj mas një rol, sepse e shkuara do të shkërmoqet plotësisht. Asgjë nuk do të ngellet nga mënyra se si ju i keni bërë gjërat, dhe tashmë do të filloni të bëni më mirë, t'i rregulloni ato punë që kishit lënë mbas dore në të kaluarën. Tashmë kjo mund të sjellë një shkëlqim të ri në jetën tuaj. Mënyra e re se si do t'i bëni gjërat është e dobishme. Ju do të mësoni shumë, do të zgjeroni imagjinatën tuaj dhe inteligjencën emocionale. Dhe kjo do të funksionojë për gjithë familjen dhe për shoqërinë tuaj, do të të bëjë një person që të tjerë do të kthejnë kokën për të dëgjuar bisedat tuaja. Lajme të mira do të arrinë në muajin e ardhshëm, në fillimin e muajit të ardhshëm, ja realisht lajme të mira nëse prisni lajme në lidhje me punën tuaj ose se si do shkoj puna juaj, se keni pikpyetje. Kështu që gjatë këtyre ditëve të fundit të muajit do të filloni të ndjeni efektet gjërave të mira që do të vinë në jetën tuaj, si që janë paraja, gjëra të bukura, ose ndoshta do të reguloni diçka në shtëpinë tuaj. Dhe dashuria është e mirë, marrëdhëniet në fund të muajit, do me thënë, janë më të qeta se zakonisht, sepse në fillim të muajit ka tension. Kështu që do të ngadalësoni procedurat, nevojave tuaja të brendshme, marrëdhënieve, do të shkoni ngadalë dhe në fund të muajit gjërat tuaja realizohen lehtësisht. Do të ndiheni të paaftë për të përmbushur nevojat tuaja në fillim të muajit, por në fund të muajit është një periudhë aq fantastike dhe aq simpatike dhe ka mbështetje dhe marrëdhëniet janë harmonike dhe çdo gjë është e mundur vetëm me një vullnet të mirë nga të dyja palët. Tensioni që është në fillim të muajit me kolegët, miqtë, debatet, pakënaqësitë, zhgënjimi, zemërimi që keni, do të zbehen krejtësisht. Dhe pavarësisht se jeta duket se vështirë, edhe situata duket e frikshme, gjërat nuk janë si ç'duket. Ju do të keni shumë mundësi të reja, moderne, inovative, do të bëni punën tuaj shumë mirë në fund të muajit, bisedat me njërës në distancë, e do të hyni në një periudhë të mirë. Unë juroj suksese, unë do të kthehem përsëri muajin tjetër t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë juroj fat. Mirë se vini në të ardhmen.